Pse njerëzit flasin në gjumë? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Shumë njerëz flasin në gjumë, qoftë vetëm fjalë të rastësishme, fjali apo edhe një monolog i plodh dhe kjo mund të jetë konfuze për njerëzit përreth që e dëgjojnë atë. Të folurit në gjumë është një lloj parasomnie dhe të tilla janë të gjitha gjërat që bëjmë në gjumë dhe që nuk duhet t'i bëjmë në të vërtetë në atë moment, si ecja, biseda dhe lëvizja gjatë gjumit. Ekspertët zbuluan se të folurit në gjumë shpesh ndodh në shumë anëtar të një familjeje. Kjo e bën më të mundshme që të folurit në gjumë të jetë në të vërtetë gjenetike. Por mund të lidhet edhe me disa çështje të shëndetit mendor, shkruan Tips and Tricks, transmeton Klan Kosova, TV. Por të folurit në gjumë duket se i shërben një qëllimi, mund të jetë një mënyrë për të forcuar kujtimet tuaja. Kur flini, kujtimet tuaja bëhen më të qëndrueshme. Truri juaj shikon të gjitha gjërat që kanë ndodhur atë ditë dhe vendos se cilat janë të rëndësishme dhe cilat jo. Kjo do të thotë që kur flisni në gjumë, mund të ndihmoni trurin tuaj të kujtojë të gjitha gjërat e rëndësishme që ju kanë ndodhur gjatë ditës.